Japan, the city, and the city. And the city, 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 and the city. Okay, unë jam ende me emocione edhe me të vërtet është një natë fantastike, më i me thonë. Do t'jetë edhe në Chicago, do t'jetë edhe në Detroit, pastaj shkojmë në Kanadë. Kanë qenë plan vetëm 3 koncerte, mande jo mbo 5, për shkak të interesimit edhe shpresoj që të kalojmë kështu prapë. Më të vërtet mirë, sonte është hera e dytë që jam në Amerikë, pikrisht në New York, ku janë mbledhur disë shqiptarët sonte për të argëtuar dhe për të festuar një fest që e presin gjithë normal me padurim, një fest argëtimi. Unë sonte kam qeni gatshëm dhe do qemë cër i gatshëm për shqiptarët këtu në Amerikë të bëjt disponim dhe të argëtohen sa më mirë. Është hera e dytë faktikisht që jam në Amerikë. Tani kemi edhe koncerte tjera, si që janë në Chicago, në Michigan, Detroit, në Connecticut, edhe në Kanadë, në Toronto. Këtë që është një interesimi madhë për mbrëmje që do të mbahen, bashkë me Adelina Ismailin, dhe presim të kalim sa më mirë. Qika, shumë të brejni bostonte, ju të shumë të bostonte. Po ju vajza dhe të dini se ne djemë djena matë mirë, a jena djema matë mirë. Gjema, kërën tjetë, forqa! Po prapë se prapë, shumë dhe mi pa vajzat, pa gotat, se të janë pregullushtë.